Sot është padhur ditësie, pasi ish presidenti Bujar Nishani është për cilë për në banesën e fundit, pasi humbi jetën më 28 maj në përbalje me sëmundjen. I mbështjel kuqezi, i mbajtur nga trupa ceremoniale e gradës e veshur po kështu me të kuqe, arkëmorti ish presidentit të Republikës Bujar Nishani ka dal nga institucioni i presidentit me nderimet e fundit të ceremonisë shtetërore. Në ceremoninë e përcjelljes për në banesën e fundit, kanë marrë pjesë drejtues të institucioneve më të rëndësishme, politikan, diplomat, personalitete dhe qytetar. Presidenti i Republikës Ilir Meta, i shoqëruar nga vajza e tij, ka kryer homazhe i pari pranë arkëmortit të ish kreut të shtetit Bujar Nishani. Në orën 10:30, kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, i shoqëruar nga zonja e tij, ka marrë pjesë në ceremoninë zyrtare shtetërore të lamtumirës së nderimit të ish presidentit Nishani. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka mbritur në president dhe ka kryer homazhe për ish presidentin. Në ceremoni kanë marrë pjesë dhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po kështu kryetaria e parlamentit. Homazhe kanë kryer dhe personalitete të shumta, ministra, deputet, bashkëpunëtorë dhe miq, prokurori i përgjithshëm, kryetaria e LSI-s e të tjerë. Dje, presidenti i Republikës Ilir Meta çmoi me dekoratën e flamurit kombëtar më të lartën e shtetit shqiptar ish presidentin Bujar Nishani pas vdekjes. Bujar Nishani, i cili shërbeu si president i Republikës së Shqipërisë nga 24 koriku i vitit 2012 deri më 24 korik të vitit 2017, vdiq në moshën 56 vjeçare si pasojë komplikacioneve shëndetësore. I lindur në Durrës, Nishani u diplomua në Akademinë Ushtarake dhe më pas u diplomua për drejtësi. Fillimisht ligjëroi në Akademinë Ushtarake dhe më pas shërbeu në poste më të larta në Ministrinë e Mbrojtjes së Shqipërisë. Ai u zgjodh deputet në Kuvendin e Shqipërisë në vitin 2005. Ndërkaq, gjatë vizitës së fundit në Kosovë në vitin 2017, teksa përmbyllte mandatin e presidentit, Bujar Nishani ju nda mirënjohja urdhri i lartë për kontributin e popullit shqiptar në angazhimin e njohjes së Kosovës, si dhe antarësimin në organizata të ndryshme.